gjendjes së punëtorëve të sektorit privat. Çka pritet ketë nga grevat, nga protestat momentalisht, si po i përballoni? Po realisht tek pagat e punëtorëve të sektorit privat e kemi po një gjendje që kemi pasur më herët, derisa direkt tek punëtorët që janë të paguar nga pronarët e kompanive private kemi një gjendje më të mirë. Gjendjen më të rëndë e kemi tek kompanitë publiko-private që ne e quajmë që kompanitë kryejnë shërbime për institucione shtetënore, që do të ishte shumë më mirë dhe shumë më në rregull që këtu të kemi paga më të mëdha. Ne kemi të kundërtën, që në një farë formë institucionet shtetënore kur ne kryejmë shërbime, ata janë duke na sankcionuar dhe merrni me mend më edhe sot kemi pagë 130 euro dhe 170 euro. Fatkeqësisht, ne normal po themi që tani kemi filluar me protesta dhe greva dhe nuk ka ditë që nuk kemi protesta dhe greva. Për momentin kemi 10 shkollat të Prishtinës që janë ende në grevë deri në ora 12, pastaj do të shohmi kërkesë vendimin që na e ka prunga Komuna e Prishtinës se a do të përmbush kërkesat tona paga që kemi kërkuar ajo. Dhe nesër fillojmë protestat e punëtorve teknik të spitalit Isa Greza, me të cilën jam jashtëzakonisht shumë i shqetësuar, dhe nëse nuk realizohen kërkesat për pagën 450 euro, atëherë që nga e honja këta punëtor nga protestat dhe të kalojnë gre, për cilën po themi ne jashtëzakonisht jemi të shqetuar sepse aty është spital dhe është në pyetje dhe jeta e rrezikshme e pacientëve në rrezik. Por megjithatë, shpeshherë ne kemi partner jo serioz në bisedimet me ta. Dje shkova me kërkesën një farë formë ultimatumi punëtor dhe teknik dhe shkova në spitalin e Gjakovës dhe thira drejtorin që të bisedohet sepse punëtorët donin që është djetë kënë në grevë. Një farë formë gjeta një mirë kuptim të nadhe deri nesër të ashtu i këta fatë të negociojmë. Thras drejtorin e spitalit të takojmë mas një ore dhe mas një ore, a di që kam thot, thot ma të rga gjendën që kemi me bisedu sepse duhet të kemë agendën. Qfar agendën kërë një thamë, fakti është, jam presion për i punëtore se këta po dojnë me hingre dhe mërën me menta shpesher, po themi jo që nuk i partner, po edhe ata nuk janë të vedishëm se qfar detyre dhe kanë ndaj punëtore të sektorit që ata e mbulojnë. Po për çka saksisht përmbahen këto greva, cili është qëllimi kryesor momentalisht nga ana atyre? Po në rend të parë gjithherë është çështja e pagës, sepse këta punëtor nuk mund të punojnë më me pagën 300 euro. Përderisa sektori publik ligjin mbi pagat tani punëtorët teknike kanë koeficientin dikon afër 4, e që do të thotë që i bie dikon rreth 400 euro paga atyre, një punëtor po e të njëtit profil të merë pagë 250 euro, tani më fatbarësisht po thëmi fatbarësia në fatkeqësi edhe është në ndihet mungese punëtorëve të sektorit private edhe punëtorëve teknik dhe normal që edhe tani kushtet nuk i përcakton drejtoria se dikush tjetër, po kushtet i përcakton vetë punëtori. Po në përgjithësi, varësisht edhe nga situata, si shkon organizimi i grevave, i protestave, sa kërkon kohë dhe përkushtim, dhe sa mund thuni që ja delni në fund pas zhvillimit të tyre? Aty ku kemi organizim sindikal, sukseset nuk mungojnë, absolutisht. Po tani shpeshare po duhet edhe të shtyjmë afatet e protestave dhe greve, sepse kemi një numër shumë të madhë të cilet po duhet të hynë në greve. Po, ja tani për shembull të themi që unë mezi kam arrit që punëtorët teknik të Isa Grezës në spitalin e Gjakovës të shtyjë deri nesër mos futen në protestë. Pasi që ata në një farë forme gati nuk kanë dashur që as opinione sindikatës të ndëgjojnë, sepse ka një regull, ka një leqë, kur mund të hyjët në protestë, kur mund të hyjët në grevë, por me gjithë ma kanë thonë decidivisht, ne dëshirojmë që të hyjmë bashkarit me sindikatë, në të kundërten, ne kemi veprimet tona. Shumë normal që ne kemi të ndaluar që salat të operacionit, banjët dhe emergjensat ligjërisht është i obliguar që mos të ndihet që është ja grejës, atë duhet pasruar, por mu më kanë garantu, kanë thonë, ne do të shkojmë në shtëpi, edhe nëse na largojnë, edhe nëse veprojmë kundër ligjit, sepse këtë detyrë nuk kena me krye, dhe një drejtari, një spitali ta rrezikoj një, po themi kështu, një salë të operacionit, ose të rrezikoj emergjensën, për shkak të kryen e shqis, unë këto gjona nuk po mujmë i kuptu dhe po mujmë i kuptu që ata mund të jenë gjithka, po jo edhe udhëhes të mirë të një vendi ku, po themi, shteti jone ka përcaktu që ajta udhëhesha të spital.
Po, a përballeni shpesh me situata të tilla, me persona që janë në pozitë dhe në fakt sillen kështu si sillen? Ne përballemi me njerëz që nuk e dinë çka është partneriteti, me njerëz që nuk dinë çka është dialogu, po aq më e keqja, ne kemi pasur shumë raste kur nuk e dinë edhe për çka punëtorët e atij institucioni kanë hyrë në grevë. Kjo është më e rëndë, shpesh herë, domethënë ne kur kërkojmë nga një person, X personi që është përgjegjës, sepse normal që ne kemi bënë një përvojë bukur gjatë, që të bisojmë për këtë problem, thot, po a na takon neva apo kujt? Domethënë ne e kemi fut punëtorët në grevë dhe ai nuk e din ka e merr buxhetin ai punëtor që ka hyrë në grevë. Do thotë kjo është pjesa më shqetësuese. Pjesa më e rëndë, më shqetësuese është ajo kur njeriu ka një pozitë jashtëzakonisht shumë të madhe dhe ai nuk i din kompetencat e veta. Kjo për ne është shumë e rëndë. Mos po duhet t'ia sqarojsh çfarë kompetenca ka, pastaj të bisedosh për problemin që